Kanë kaluar 18 muaj që nga dita kur ati shenjt Papa Francesku krijoi kardinalin e dytë në historinë e Shqipërisë, Dom Ernest Simoni Trushani. Acipe anum de mano Petri, et nobiles direcciones principis apostolorum, direcciones tuam ere ecclesiam roborari. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi comitimus diaconiam Sante Maria Scalaris, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Që nga ajo kohë kardinali shqiptar është shndruar në një prej klerikëve më të vlerësuar në botën katolike. Kjo për faktin se dëshmia e jetës së tij, e kaluar mes burgimit dhe përndjekjes nga regjimi më i egër komunist, është diçka e cila për shumë njerëz është e pakonceptueshme. Përveç jetës së tij, kardinali shqiptar gjallë interes dhe për dhuntin e tij, atë të egzorcizmit. Që prej 19 nëntorit 2016, kardinalit Ernest Simoni Trushanit i është dashur që të shkëputet nga Shqipëria të zhvendoset në Firenze, qyteti i cili është shndruar në shtëpinë e tij të dytë. Këtu vlerësimi për të është disa herë më i madh se sa në Shqipëri. Ai sa konsiderohet një privilegj, vendosja e tij në këtë qytet edhe nga kryetari i bashkisë. Io credo che sia un grande onore per noi, anche perché është një nder i madh për ne, edhe pse gjithë Firenze mund të konsiderojë kardinal Simonin si një birë të qytetit ton. È stato accolto a braccia aperte. Ho visto che tanti cittadini vogliono U prit me krah të hapur dhe kam parë që shumë qytetarë duan shumë kardinalin dhe besoj që ai përfaqëson një urtë humanitetit mes Shqipërisë dhe Italisë dhe në veçantë mes besimtarëve katolikë të Shqipërisë dhe atyre të Italisë. Particolare tra i fedeli cattolici albanesi e i cattolici italiani e di Firenze. Nel mio viaggio a Tirana ho riscontrato una Në udhëtimin tim në Tiranë pash një dashuri të madhe për kardinalin që konsiderohet gati një hero i Atheut, un eroe della patria. Io vorrei chiamarlo Un tatuaja një martir, ashtu siç e quajti Papa Francesku, pasi asnjë njeri, pas 27 vitesh burg dhe punë të detyruar, nuk mund të gjejë energjinë e brendshme për të bërë atë që kardinal Simoni ka bërë. Per fare quello che kardinale Simoni ha fatto. È un esempio per tutti noi. Është një shembull për të gjithë ne, por mbi të gjitha është një shembull i dashurisë dhe mëshirës, sepse pas asaj që i ndodhi, Ernest Simoni mund të ishte i mbushur me urrejtje dhe akmarje, por në fakt ai u mbush vetëm në dashuri dhe falje. Kjo edhe për ata që nuk besojnë, është një shembull që duhet të mbahet gjithnjë parasysh. Shpresojmë të gjithë bashkë që të festojmë ditëlindjen e tij të 90. Sekretar bashkie i kam kërkuar bashkëpunëtorëve të mi që të përgatisin një festë bukur për kardinalin ton Simonin këtu në Firenze, ku është edhe Atheu i tij i dytë, qyteti i tij. Kardinali Simoni qui a Firenze che è la sua seconda patria, la sua città. Thank you.
Kardinali Francis Giuseppe Bettori, një nga njerëzit më të afërt të Papa Franceskut, i ka vendosur kardinalit shqiptar në dispozicion të gjithë diocezën e Firenzes, ku ai mund të mbajë mesha, të takohet me qytetarët e të rrëfejë kalvarin e mundimeve të tij. Ma direi che questo era un grande dono che ci veniva fatto perché Kjo ishte një dhuratë e madhe që na u bë, sepse të kishim një dëshmitar të besimit mes nesh, ndihmoi në shpalljen e ungjillit. Se mi permetti vorrei raccontarle quello che Më lejoni t'ju tregoj se çfarë më ndodh kur shkoj në udhëtime të ndryshme. Në çdo vend ka fëmijë që mësojnë katekizmin dhe gjithmonë bisedojmë bashkë dhe një nga pyetjet që më bëjnë është çfarë do të thotë të jesh kardinal? Unë u kujtoj atyre që papa kur krijon kardinalët Duke u dhënë atyre kapelen, u thotë që duhet jenë të guximshëm, të dëshmojnë besimin, të përhapin fjalën e Zotit, të mbrojnë kishën deri në derdhjen e gjakut. Per la diffusione del Vangelo e la difesa della Chiesa. Dico guardate che ragazzi che io U them, këtu janë fjalët që na i ka thënë Papa. Por në Firenze ne kemi një kardinal që këto fjalë ka dëgjuar, pasi i ka jetuar. Dhe është kardinal Ernest Simoni. U tregoj të gjitha vuajtjet që i ka kaluar gjatë regjimit komunist për shkak të besimit të tij. Kjo vlen më shumë se 1000 diskutime mbi kishën dhe besimin. E questo vale più di 1000 discorsi sulla chiesa, sulla fede. Noi abbiamo il dono della sua presenza tra noi. Ne kemi dhuratën e pranisë së tij mes nesh dhe që bën të dukshme dëshminë e besimit dhe afërsisë me kishën. E quindi per me Për mua është një komunikim i gjallë i ungjillit. E ragazzi deve vedere gli occhi dei ragazzi quando E të shikoni sytë e fëmijëve kur unë u tregoj historinë e jetës së kardinalit. Mbeten të habitur. Rimangono stupefatti, anche perché loro Edhe pse ata janë fëmijë dhe nuk e dinë historinë e Europës dhe ndarjet e mëdha, regjimet totalitare, janë gjërat që ata i dëgjojnë, por nuk arrin t'i kuptojnë. Loro sentono dire, ma non percepiscono e invece e ta kuptosh atë realitet nëpërmjet një personi që është mes nesh është një dhuratë shumë e madhe. Davvero questo è un grande dono per noi. Sapere che in mezzo a noi c'è Besimtarët e Firenzes dinë që mes nesh është një dëshmitar i gjallë i besimit në Zot. Pastaj janë edhe çështjet e kishës për të cilat kardinali më ndihmon, sepse ai nuk rri vetëm ulur. Por është një prift i vërtet që rri mes njerëzve, mban mesha, por edhe ndihmon njerëzit në nevojë të prekur nga e keqja. Dhe kjo është një dhunti që kardinali e ka për të cilën unë jam shumë mirënjohës, që mund ta ushtrojë këtë gjë pranë nesh, tek njerëzit që vuajnë nga prezenca e satanait në jetët e tyre. Della presenza di Satana nella loro vita. Ai është një dëshmi e gjallë, por në të njëjtën kohë një bashkëpunëtor shumë i mirë. L'orgoglio anzitutto di un popolo che Në sytë e shqiptarëve që vijnë këtu shoh krenarinë e një populli që në gjeografinë e Europës mund të konsiderohet si një popull i vogël, por që në të vërtetë ka dhënë një provë të madhe të besnikërisë ndaj kishës në situata të vështira dhe që shihet e përfaqësuar përpara opinionit publik italian dhe botëror nga Don Ernesti. Por për mua, kardinali është një person tek i cili kam besim. E ndjej të afërt me mua në gjërat e përditshme. Dhe unë dhe gjithë dioqeza jemi të afërt me të, sepse ndjej një shenjë të ri dhe lutje të tij që më shoqëron. E di preghiera che mi accompagna anche nel mio ministero. Ci avete fatto un grande dono. Na keni bërë një dhuratë madhe me prezencën e kardinalit. Nuk jua kemi marrë, t'jeni të sigurt për këtë. Nuk duam që t'ja heqim popullit shqiptar, por ta kemi në jetën e këtij qyteti, ne e marrim si një dhuratë. Një nga veprimet e para që unë bëra ishte që e emërova kanonik të katedrales sonë. Do të thotë që duke qëndruar aty një prift shqiptar, por edhe pak fiorentin tashmë. Unë i kam ngarkuar një sër detyra shkishtare dhe ai me shumë përulje dhe devotshmëri i përmbush. Io sono qui a governare la diocesi e questo
Unë jam këtu për të drejtuar diocezën, dhe këtë falë Zotit, kardinalit ja ka kursyer këtë detyrë për të drejtuar që është një gjë e vështirë, por di shumë mirë që forca për të dëshmuar besimin e ti është më e madhe se imja, dhe jam shumë i lumtur që shumë kisha thrasin atë dhe jo mua, për të dëshmuar besimin kristian në jetën e përditshme. La fede cristiana nella concretezza della vita. Buona giornata, Eminenza, caro, grazie. Historia e Domern e Simonit ka ngjallur interes dhe tek mediat italiane, ku artikujt për historinë e jetës së tij, por edhe për egzorcizmat, janë të shumta, ai sa hera herës edhe të egzageruara. Por për Massimo Lucchesi, ish drejtorin e RAI-t për Toskanën, vëmendja medjave është e madhe pasi dëshmia e tij është diçka e padëgjuar më parë për publikun italian. Tanto tempo di sofferenza così grande. Shumë kohë vuajtje kaq të madhe dhe në një realitet si sotmi që e quan kardinalin të shndërrojë në një person të rëndësishëm, është një dëshmi dhe të dëshmosh Jezu Krishtin do të thotë jesh si ai. Sot kjo gjë është shumë e rëndësishme sepse për te kësaj nuk mund të gjejmë të gjithë atë që ne presim, për një botë më të mirë dhe të një paqeje, që të jetë themeli i paqes për të gjithë. Fakti që Firenze tashmë ka zyrtarisht dy kardinal është një vlerësim që i bëhet dhe qytetarëve të këtij qyteti. Për qytetin është një nder dhe kënaqësi, edhe pse janë dy persona që plotësojnë njëri tjetrin. Janë dy figura të rëndësishme për kishën në Fiorentina, për njerëzit që nuk janë afër kishës. Kardinal Simonin ne kemi nderin ta kemi shpesh herë të ftuarin ton, dhe është për të gjithë një shembull me thjeshtësinë e tij, me përuljen e tij. Është një dëshmi e fortë. Për ne është një vlerësim i madh që ta kemi mes nesh me dëshminë e tij, me shembullin e tij, me veprimet e tij të thjeshta, por edhe me heshtjen e tij që do të thotë më shumë se sa qindra histori. Jeta e tij është një dëshmi e forcës, pasi pas gjithasaj që ai ka kaluar, një tjetër njeri nuk do të kishte arritur të mbijetonte. Ai ka një mbrojtje të shenjtë që e ka ruajtur. Është një shembull që kush ka besim nuk mohon asnjëherë besimin, nuk heq asnjëherë dorë. Dhe ky është shembulli që të gjithë duan të marrin në konsideratë. Për ne është shumë e lehtë, por të dëgjosh dëshminë e tij me zërin e tij, kuptojmë që ka diçka mbi natyrore që e ka mbrojtur dhe vijon ta mbrojë, sepse duhet jetë një sinjal për të gjithë ne. Vuajtja për mbi 20 vite në burgjet e komunizmit është vetëm një anë e asaj çfarë bën interesante historinë e kardinalit shqiptar. Ai është i njohur tashmë në të gjithë Italinë si i vetmi egzorcist në botë që mund të bëj lutjen e tij edhe nëpërmjet telefonit. Një procedurë tetë strikte dhe po aq mistike, ajo e dëbimit të demonëve. Por kardinal Ernesti këmbgul se nuk është ai, por Zoti që i ndihmon njerëzit. Këtu janë që s'ka vepër të madhe Zot. Në katën të ashtu më vjetë para se më një dinë qilë Krishti, shtini duhet për më ismu të shëroni pushtetit e Krishtit. Dupo një djemen që më t'in trupën e njerëzve, njallë në dekun që ka njallë së novë, shënë kodë për i parit, shfilip njeri i këtu i Ferencës, e shumë shëntin tjera. Po që shka është dora e të madhë zëtë. E ishe më në vetur, thash meshen, kushin i kardinalit, më thotë, është një artistës mundë. A më të bëjnë një lukës, që tana tjerëve, po e bëjnë, po këte i bëjnë tana i malëzot së e bekume. E ka shu që të në shpëtëni për me pështu qëtë nevojtartë, me fejtë gjallë e me lishin nërë pasërtinë. I kam bëjnë lutin, mas 5 ditëve, 6 ditë, mas tana ty në kontrolëve të miksorë, më të atarë që në për Milano, ashtë nosh. I kam marë një ushin e kardinalit, e ka lejmu, e ka të njërë që janë habit. Shkëm se më habit, se këj që azat, ka qëllë të këndë orë. E feja gjallë të andëve. Pra ndhe, kusht këtë nevoj me shqyqy u lisën e Zotit, pasërtin më rarën besnikin e kënë shajte, feja në gjallë, mu lutë për më këtë nërtë, me ndimu të vosmit, kjo janë fitore më madhe që së marën kërë. Këto janë vepra që i banë dorët më nëzatë dhe përshetja Krishtit për gjithë më shtatë botës. Por na duhet shikojmë kryshin e Krishtit, janë të shekullë. Në thotë jeni drita botës, për në aty ku si përshin Krishtit, në asë shkojmë vjenë në gabim, në gjithë më shtatë botë. Më lutë e me u përpjek me të tana format, me i binë të rritë e të rejtë, këthej në kazojë, të nënë rrugën e nërës sekën, një këtë imoralitetit, të seksit, drogës,
të papastërtisë, të gjitha që shkatrojnë botën, e kjo nësë mund tjerë sigur e din këtë meksia në botënore. Nuk mund të shërbeni dy zotnive, Krishti, hem shekut me epshe, me pasëni, me imaritetet me tanë edhe mu, ja. Nishmi 6 vjeç, 6 herë operu me kancer në trunë. Më thotë, fomentari jem që kam tunë në Firenze, apo ja, banë thotë, i milut e thotë, a i shumë shpital maja, shpital maja malë që ka këtu, Italia, për shmi. Po, shkova ja bana, italian të më panë, po, bëgurin s'ka, masë, 5 ditëve, më thratë dikush, e më hape që i larin, të kja, pëse kanë tezja. Po, që ja, unë të menu se e ka marrë Krishtin për rinjës, thotë, për ekzimit madhë jam të kja se është të shizot i djalin. Kam është 60.000 euro, 6 operacione, tanë mjekët italisë, e të Francë, e ka në dhe në tjera, tu e pështë i zotin. Po, feja gjallë, banë të mund, është kishë se mund, më të këbota s'ku se nështë më ka të ranë, me tanë që i bani, në përnë që apo të më i kështë i pësiloni. E bani, kishë zoj bekume, feja gjallë, banë të mund, feja e gjallë me pasërtin e dashtinit madhë zëtë. Dëshmit për fuqinë e tij si egzorcist janë të shumta në Shqipëri, ku 10 persona shprehin se fal lutjes së tij në mënyrë të çuditshme, gjendja e tyre është përmirësuar. Fama për fuqinë e kardinalit shqiptar ka kaluar kufit. Rasti më i fundit është ai sopranos italiane Paula Oki, e cila e prekur nga një sëmundje pashurueshme. Dëshmonë se si pas një lutje të bërë nga kardinali, metastazat në luan për hapjen. Një veprim që edhe mjekët nuk i dhanë një shpjegim. Sua Eminenza, noi ci conosciamo e io non so come ringraziarla. Eminenza, na njihemi. Unë nuk e di si t'ju falenderoj për atë që keni bërë. Unë jam mesëmër me kancer, por kjo nuk do të thotë të vdesësh. Për Eminencën do të thotë të mbijetosh, të luftosh, të lutesh për Shën Marinë. Ju falenderoj, Eminencë. Eminencë, grazie. Për të shprehur falënderimin, sopranoja Paula Oki zgjodhi të mbajë një koncert në ambientet e kishës së San Carlos në Firenze, kishë e cila si për rastësi ruan një nga relikët e Shën Padre Pios. Ndodhi që në maj isha në Vatikan për një vizitë me papën dhe kur u ktheva mësova se isha e smur me kancer. Kisha dëgjuar për kardinalin nëpërmjet një miku tim që është në diocezën e Firenzës dhe më tha që ti kurohu, konsultohu me mjekët, por nëse dëshiron të lutesh dhe të lutesh me kardinalin, unë do të ndihmoj. Më kaloi në telefon një ditë pasi kisha mësuar që isha me kancer dhe metastaza të përhapura dhe u lut. Më bekoi dhe më pas çdo javë dëgjoheshim për të më bekuar. Për mua ishte si një akt shpirtëror. Nuk mund të them dot se çfarë ndodhi sepse mjekët kërkojnë ende kohë për të verifikuar, por nga metastazat që kisha shumë, disa nuk janë më, janë zhdukur. Mjekët janë cinik sepse thonë që mund të ketë qenë kimio, por un jam e bindur për diçka tjetër. Jam shumë e bindur, por gjithsesi mjekësia ka ecur me terapitë e saj, por në nivel shpirtëror duhet të jesh shumë e fortë dhe un isha. Jeta e një kardinali, veç lutjeve, takimeve të shumta me njerëzit, ka dhe momentet e saj si të gjithë njerëzit e zakonshëm, pasionet e rutinën e përditshme. Këto detaje i di më së miri Tonin Simoni, nipi kardinali Arnes Simonit, i cili është dhe sekretari i tij, që kujdeset për të gjithë aktivitetin e kardinalit. Shumë marë fëtje se mundëni me menu. Ashtë një person vulkanik, me moshën që ka, aj nuk nalet. Ashtë i të mërshëm, edhe do në të organizoj gjitha vetë.
Po su i lejmë u për gjithë gjithë gjithë, për gjithë është e pa mundur. Pra ne kena një vështërësit malë, por ka dhe gjithë matë bukër që është disponibile. Rindem dytë natës, flenë tri orë, është si një ri që ka një vrullë e një shlët. Gjithë a falë, si të kur thot, a i falë Zotit. Kujdesi ti për para me zëjqë që ka dhe, kanarinat. Ju fletë, i thot, si u gdhitë, ata fillojnë e këllojnë, sikur e një gjojnë, fletë me ta, sikur dialogën me ta. Ashtë i të merë shumë për këtë. Manaj, banxanat, lutje sigurisht, banxanat e zakonshme. Edhe thot, tesh si e kena agenden, ku do shkojmë, si do shkojmë, qa do bajmë. Edhe gjithmonë me mënë, si, ka që pak, si do, ku ashtë, po shëbimi tjetër, ku shka nevoj. Edhe një porosi e ti ashtë gjithmonë për njerëzit ma thjeshtë. Do të shkojmë e do të krymë punt e njerëzve ma thjeshtë. Ta tjertë kanë kohë me prit, kanë edhe mundësi. Ata thjeshtit e të varfrit nuk kanë kohë. Po shgjërësime në mëjë matë këtu apo në Shqipëri? Mirë në keqë me thanë se na jena shqiptare, kena zemër në menën atje, por shqiptarët nuk e kanë këtë nivel që ta njohin ose ta din që do më thanë kardinal. Këtu edhe rrugës kur kalon, ose kur e një gjojnë, kur e njëftë, gjithë e respektojnë. E respektojnë jo vetëm si titull kishtarë, por edhe për këtë që ka vujtaj, edhe për personin që jashtë, për luftën e ti që i banë për të varfërit, për me shërby shpirtin, për mi udhën gjitha ato që në kanë mundësi, toka mi udhën Zoti, mi udhën Krishti. Shqipëria, shpresojmë që do të bëhat ma mirë, shpresojmë që do të jenë gjana ma të mirë, por ashtë pak i njoftër. Në Firenze, qytetin e qendrës së kulturës mesjetare, ku piktorët e skulptorët më të famshëm të kohës krijuan veprat e mëdha, e ku Dante Alighieri niste të hidhte themelet e komedisë hyjnore, kardinali shqiptar ndihet edhe më i vlerësuar se në tokën e tij. Ernest Simoni Troshani është jo vetëm dëshmia e gjallë e persekutimit të klerit në ferin komunist, por ndoshta dhe prova se Zoti nuk e braktisi kurrë Shqipërinë.